Faleminderit të dashur miq, mirë se vini. Ritakohemi edhe pasdite në sotme në ekranin e radio televizionit. Ora për të qëndruar së bashku në 90 minutat në vijim dhe për të sjellë energji të mirë dhe frymëzim tek cili do prej jush. Jemi në këtë periudhë të pranverës tani më dhe në çdo ndryshim sezoni është gjithmonë dëshira për të qenë sa më trend, sa më stil me të gjitha tendencat e kohës e mbi të gjitha për të dukur sa më bukur. Në këtë pjesë parë të emisionit do të flasim pikrisht për ngjyrat e flokëve, për përkujdesjen që duhet të tregojmë, për prerjet më të fundit mbase dhe për disa këshilla të rëndësishme që do duhet të ndjekim në të gjithë sezonin e pranverës dhe të verës. Un kam kënaqësinë të mirpres më një herë në studio Eni Xhixho. Eni, përshëndetje. Mirë se vjen, faleminderit që jeni këtu. Do të flasim sot për të gjitha tendencat më të fundit të kësaj periudhe. Jemi në pranverë tani më, kështu që duket do të kemi disa ndryshime apo jo. Pranvera gjithmonë sjell ndryshime, do në shkoha që bëhen ndryshime dhe njerëzit janë më të lumtur. Janë më të lumtur, po, ndjen të gjitha pa diskutim. Lumturohen që nga pjesa e flokëve aty është i gjithë fillimi. I gjithë fillimi nis me flokët edhe më pas me gjithçka tjetër. A është kjo stina e ngjyrave të hapura apo do të kemi realisht ndryshime? Kjo stin ndryshe nga të tjera, që është stina që po sjell disa ndryshime tek luku i flokëve, tek ngjyrat të paktën. Kan dalë më ngjyrat e ndezura, edhe ngjyrat e errta, po themi por i kthehet e zeza. Por i kthehet e zeza. Po, por i kthehet e zeza. Ti je qëndruar si në hije për një kohë relativisht të gjatë. Për një kohë goxhat e gjatë që ishte fokusuar domethënë në ngjyra bjonde, në ngjyrat tek po themi tek biondet, e zeza është rikthyer dhe po pëlqehet nga shumica e gjitha gocave që kanë qenë bjonde deri dikur. Që kanë qenë bjonde dhe kanë guxuar. Do të na tregosh më tepër në kandin ton bisedës. Faleminderit Eni që je këtu, ne ndërkaq ndjekim më një herë materialin që kemi përgatitur. Mund t'ulemi. Jemi rikthyer në studio me Eni Xhixhon për të folur pikrisht për tendencat e këtij sezoni. Eni, po më thoje që në momentin që të ftova në studio që kemi një ndryshim, por rikthehen ngjyrat e errta dhe në veçantë edhe ngjyra e zezë. Ngjyra e zezë, po. Ngjyra e zezë është ajo që kishte kohë po themi që mbahesh nga shumë pak goca, ndonëse ishte kthyer në trend biondja ose ngjyrat e çokoladës këto. Kurse e zeza ka pa kohë, domethënë sidomos këtë vit domethënë është kthyer goxha në modë dhe po pëlqejet jashtë masë shumë, ose të paktën po fillojnë të guxojnë çik më tepër ato që kanë qenë domethënë deri dikur që kanë qenë kundër të zezës, këtë vit sikur janë kthyer dhe po e pëlqejnë më shumë të zezën. Ose s'po themi e zezë, zezë, po janë këto ngjyrat e kafes, kafe erët, që është rikthyer dhe po pëlqejet goxha në i kanë hequr biondën ose njër. Po, ose edhe pjesa e kanë mbajtur për shumë vite ngjyrat çokoladën ose biondën, janë rikthyer avash derisa kanë dalë për tek e zeza. Tek te ata. A duhet shumë guxim realisht të kalosh për shembull, mirë kur është floku bazës e kur i ke mbajtur praktikisht në një kohë relativisht të gjatë, erta dhe guxon shkon tek e zeza, po për biondet për shembull, sa guximtare duhet të jesh për të kaluar më njëherë tek ngjyra e errta? Kto pastaj janë sepse ka momente për shembull që ok janë lodhur, kanë shumë vite, për shembull ose nuk kanë patur ngjyrën perfekte të biondes, po themi, edhe lodhen, floku fillon lodhet, dëmtohet, dhe thon ok, kaq, fillojnë edhe bëhen zeza. Por që pjesa më e madhe e bëjnë me dëshirë. Se kanë provuar kur le të themi ngjyrën e zezë ose ngjyrën e errët, edhe fillojnë edhe testojnë. Ngjyrat kafe e zeza, por edhe një nuancë krejt tjetër që por i kthehet sërish po, me sa duhet. Ajo është ngjyrë shumë e bukur, është një nga ngjyrat më të bukura të, po themi, të ngjyrave të ndezura përpos ngjyra të tjera, është ginger. Do të ginger këtë sezon është do një nga ngjyrat më të pëlqyera. Më trend dhe më të pëlqyera, biles është ngjyra që kërkohet më shumë para biondeve, se deri para pak kohësh ka qenë biondja ajo që kërkohej, që thoshin vetëm biondë, kurse këtë vit s'ka ditë për shembull që mos bëjmë ginger është. Ginger. Po çfarë duhet kemi parasysh kur realisht vendosim për të kaluar në një nuancë të tillë? Ginger është ngjyrë e bukur, po duhet guxim, duhet edhe mirëmbajtje. E para njëherë duhet guxim, sepse ginger jo të gjithë mund ta mbajnë. Është do lëkurën që të kesh një lëkurë domosht ti përshtatet, sepse në moment që nuk ke lëkurën e dur, do në ngjyrën fillon edhe stonon. Zëra se ke një gjë po them të ndezur në kokë dhe je zbet në fytyrë. Kurse janë disa lloj gocash, po themi ose zonjash, se frekuentohet nga të gjitha moshat, që u ka munguar si thuaç, edhe në moment që rikthehen ose bën një ngjyrë të ndezur,
duken sikur rinohen 20 vjet më pak. 20 vjet. Ka janë me moshat e ndryshme, pastaj moshat e reja normalisht që eksperimentojnë edhe pëlqejet jashtë mase, sidomos tani pjesa e pranverës. Që të gjithë fillojnë bëjnë ndryshime i çelin. Edhe deri në far pike kalojnë, por që është e vështirë për t'u rikthyer pastaj. Do guxim, do dhe duhet ta mbash për një far kohë. Kur themi që do mirëmbajtje dhe do shumë kujdes, çfarë duhet kemi parasysh me këtë lloj nuance? Me këtë lloj nuance para një herë duhet lyer rregullisht një herë në 2 muaj, ose po themi një herë në 1 muaj e gjysmë, duhet patjetër. Sepse pas një far kohë fillon edhe shkarkon avashavash. Në moment që shkarkon bëhet si ngjyrë vdekur. Dhe duhet patjetër. Plus që edhe në shtëpi, domethënë ka maskat e veta, ka shampo që janë ka stile, domethënë për mirëmbajtjen e ngjyrës. Ka dhe kanë dalë tani disa lloj maskash që janë për ngjyrën, që e aplikon edhe në shtëpi, për atë që s'ka shumë kohë, për shkakun që të vit bëj një refleks ose një trajtim në salon e bën në shtëpi po. Por që janë ngjyra vërtet shumë të bukura. Edhe të nëse gjatë gjithë kohës ke pasur vetëm një nuancë, fillojnë edhe të çelin. Edhe aty fillon e kupton pasaj që mbetesh gjithmonë te këto lloj nuancash. Janë vërtet fantastike. Por nëse vendosim për të kaluar në një nuancë të tillë, siç është kjo për shembull, nuanca e gingerit. Në një ndryshim mendjeje për të rikthyer sërish për shembull tek ngjyrat. Aty pastaj është pak problem, do duhet ta ndash ose duhet të kesh flok super të shëndetshëm. Që avash-avash të rikthesh përsëri, po themi në bjonde. Ja ti për shembull vështirë, nëse zgjedh të bëj nuancën. Vështirë, do mbas kaq vitesh. E kuptove më një herë. Nuk ka ginger. Vështirë. Ska ginger. Tendentat kështu e ka. Ginger një herë për një po flokët. Mirë. Enim, nëse vjojmë dhe qëndrojmë tek bjonde, cilat janë nuancat më të preferuara momentalisht? Se bjonde gjithsesi mbeten, mendoj të preferuara të një mase. Më e, po themi, më e preferuara dhe më e bukura. Ose të paktën për mua është ngjyra më e bukur që... Por që në bjonde ka filluar domun ka ikur ajo e bardha, siç ka qenë ose platini, këto ngjyrat gri që kanë qenë më përpara. Don ka filluar rikthehet drejt naturalitetit, por që po bjonde. Janë ngjyrat e ëmbla, për shembull shampanj, janë këto që vijnë si në rozet let, bezhe ëmbël, që janë ngjyra bukura dhe e pëlqejnë domethënë në mas. Okej, do kërkoj ju lutem nga regjia të mund na shfaqni disa nga fotot edhe nga punimet e Enit për të komentuar diçka më shumë rreth nuancave edhe rreth ngjyrave më të kërkuara të momentit. Ja, për shembull, këtu jemi tek ato nuanca të cilat i po më tregoje. Po, kjo është roze. Është ngjyrë shampanje. Është një nga ngjyrat më të bukura që ka që është për balayazhet. Është vërtet është shumë e bukur, është rinore të çel. Thjesht duhet kujdesi pasaj që duhet mirë mbajtur. Duhet mirë mbajtur. Okej, okay. Kalojmë me një tjetër foto, ju lutem. Kjo është ngjyrë e ëmbël, pasaj vjen shampanjë në gold. Këto janë gjitha ngjyra verore. Cilat kërkohen më shumë mes këtyre nuancave për shembull? Mes këtyre është edhe kjo që ta po shohim tani. Okay. Domethënë këto të treja këto që pam janë ngjyrat që kërkohen më shumë domethënë nga të gjithë, sepse shkojnë me të gjitha llojet e lëkurave, si thua, me të gjitha tiparet, me të gjithë llojin e lëkurave. Ka dhe një lloj shkrirje shumë natyrale edhe me pjesën bazë të flokut apo jo? Po, kalojmë në atë që të kufoje që kemi ikur nga ato ngjyrat. Ka ikur ajo që dikur bëheshin që nga rënja. Domethënë tani ka filluar pëlqejet më shumë, domethënë që edhe njerëzit janë më komod në atë që bëjnë, domethënë në mirëmbajtje, në rregullimin e flokëve. Sepse një ngjyrë, si po themi, bjonde që nga rënja, po e le pa kreur, nuk është se duket ata aq bukur. Kurse këto edhe një kujdes shumë të shpejtë në shtëpi, për shembull, një tharse duken bukur, sepse janë natyrale. Nuk është rafsh me rënjën, si thua, që duket kështu si vi. Jemi tek ngjyrat gjyqtare. Kjo pastaj është ka dalë kjo goca ka qenë bjonde më parë. Cili ishte reagimi i saj për shembull kur ka veten? Kur ka bërë këtë, domethënë ka thënë jam dashuruar prapë me veten. Vërtet. Po. Është vërtet shumë ngjyra e bukur dhe duhet të jetë vetë, domethënë, ja, edhe s'e shoh. Nuancë fantastike. Janë ngjyra fantastike, janë ngjyra shumë të bukura. Thjesht duhet ajo që, domethënë, personi që e bën duhet të ketë tiparet për sepse s'mund ta bëj gjithçka, mund të pëlqejë shumë njerëzve, por s'mund ta bëj s'mund ta bëjnë gjithë sepse fillon stonon. Ose këto goca që janë me pak çuka.
U shkojnë shumë. Jashtë masa. Njënë se këto suedezet ose norvegjezet, që ato janë vetë do më thënë kokuqa. Jemi rikëthyre praktik në nuancë bjonda. Është... Tek ngjyrat e bjondës është ngjyrë rërë. Është bjonde pastër. Po ta shofim goca ka ti pare shumë pastra, është bardhë në fytyrë. Gjë që i lidhe do më thënë me pjesën e fytyrë. Edhe me fytyrën e saj. Këto... Kjo është një balajaj në bazë derë, do më thënë lidhet me bazën sipër, si që shofim në tek foto, nuk stonon me pjesën sipër. Do në është e shkrirë me gjithë pjesët. A i sa të lejonë edhe floku, do më thënë që të bësh shkririn edhe më thënë. Edhe kjo pastaj është... E zeza, e zez. Për të cilën falem që më fillim. Edhe kjo gota ka qënë bjonda. Ka qënë bjonda dhe është këthyrë në të zezë total? Po, është bërë e zezë, zezë total. Do më ne provovë të... Kur shiluen flokët për e të parë, do më ka fatin që e merë shkall-shkall. E nisim bjonde... Kalim pak në nuhatë më të erta. Pastaj kalon tek e zeza që do më shumë guxim nga të gjitha, sepse është e vështirë për t'u hequr pastaj. Do më duhet ta mbash për një farë kohë, dhe është atë mërzit, dhe më po u mërzit. Sepse varët është me... Edhe kjo pastaj është një gjyrë fantastike. Kjo vjen ginger në karotë. Është tek pjesa e rënjës është pak me erë. Me siguri do të jetë një ndër nuancat që do të shohim më shumë mendoj në këtë sezon, këtë sezon vajzat që realisht duan të ndjekin trendet. Ginger, karot janë ngjyrat që do pëlqejnë më shumë këtë sezon kanë përshtymin sepse ka filluar, sapo ka filluar pranverë, jemi në pranverë, ka filluar jashtë masë domun që po pëlqejet në po pëlqejet goxha. Ose po dalin ngjyrat e ndezura, po brenda asaj kornizës pa e egzageruar, sepse ngjyrat e egzageruara pastaj do të jesh tip, janë shumë pak ato. Po themi këtu tek neve që bëjnë... Cilat janë realisht disa nga nuancat në base më të egzageruara, nuk do ta thoja, por që në punën që ti e bën prej disa vitesh, realisht, do më thënë, nuk e ke bërë shumë shpesh, sepse janë dashur klientë shumë veçanta. Ngjyrat e egzageruara janë pink, për shembull, edhe bluja, roza, për shembull. Këto janë ngjyrat që janë shumë pak ato që i preferojnë. Po themi janë me kokra, ose të pak në gjithë të vite, nuk është se... Shumë pak. Ose gjatë verës, për shëmbull, kur i kemë plajsh, gudzojnë më tepër. Janë disa boostera, që i merë me vetën plajsh. Po, në fakt edhe nuancë që nuk e mora do të gudzimin të bëja asë njerë, po zakonisht bëhe në stinën e verës, apo jo? Që të mos rezikoj me pjesën tjetër të flokut ose shkarkon. Janë gjyra që shkarkojnë. A lën gjurëm realisht në flokin? Jo, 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 jo. Një produkti mirë, po themi, nuk lë gjurëm. Do më thënë, për të abërdor. Pasaj ka produkte të tjera që do më thënë, bëjnë si kursejnë të një piesë, por që më mbrapa pasaj, detyrojnë bëjnë trajtimin gjërë. Vuajnë pasojat edhe shkojnë dhe shpenzimet edhe më të mdhaja akoma. Për të qëndruar pikrisht të kjo piesat, kujdesshëm duhet jemi në investimin që duhet bëjmë ndaj kujdesit për trajtuar si duhet flokët ta. Kujdes, do më thënë, po e nisim nga bjondet që ato duan kujdes maksimal. Do më thënë, bjondi asha ishtë do kujdes. Por që po ta marrësh në janë, nuk është se të kushtojnë shumë, po themi, sepse në këtë kohë që jetojmë, ka produkte pa fund. Mjafton do më gjesh një produkt që tjetë, e para njerë tjetë cilësor, edhe dyta të përshtatet me flokut, marrësh të durën e flokut, jo të kundër të nësaj që, sepse shumica e njerëzve gabojnë. Janë gjëra elementare që njerë në 3 dit ose njerë në 4 dit, tani ka ikura e kohë që laj e kohë në gjithdo djel, për shëmbu. E the mirë mbajnë, nuk është janë shampo dhe maska, kanë dalë apostafato ose po themi engas për mirë mbajtje. Dojnë që nuk të hako. Dojnë janë shumë të shpeta gjatë larjes do më të kokës që edhe ko nuk të kufizon, po edhe trajtimin do më të në e bërë një kosisht. Mirë mbajtja është kryesorja. Por do t'jemi edhe korekt edhe konstant në mirë mbajtja, që është shumë e rëndësishme. Ose të pak të në qofë se vendosë të bësh një gjyrë bjonde, nuk është se është ti e bërë për momentin edhe a që ishte. Do në bjondja e ka mbrapa, do në që do kujdesin maksimal. Do kujdesin maksimal. Që t'kesh një flokë shëndetshëm, t'jet i butë dhe t'jet i me shkëllqim. Me shkëllqim. Në këtë periud të pranverës, të verës, ku mbase edhe ekspozime në djelë do t'jet edhe mëj madhë, do t'kemi diçka parasysht në veçanti? Normalisht po. Janë disa lojë serumesh, ose maskash, po themi që janë pashplarje, vendosen para se ti krefesh edhe mbas, si të mos edhe në plajsh, pasaj që ti ke marrë gjithë më përshëm dhe i ke përdorë. Të ruajnë nga nxehtësia edhe normalisht nga kripa, sepse në verë faktori kryesor është dielli dhe kripa. Normalisht kur bëjnë të dyja bashk, bëjnë goxha dëm, e thajnë si thua. Në moment që ke një produkt
që e mbron, mbron fibrën e flokut dhe strukturën nuk e lejo deportojnë në thellë në flok. Okay. Po thjesht në sipërfaqe pasaj. E ne, në këtë profesion sa vite ke që merresh? Me këtë profesion kam filluar që në po bëj që 19 vjeç. Mhm. Që praktikisht janë shumë vite. Çfarë ke kuptuar në gjithë këtë periudhë? Kush është sekreti për të nxjerrë një rezultat shumë të mirë në punën që bëhet? Në sekreti do të thonë e para do të thonë njerëz duhet të jesh perfekt në atë që bën, po themi, në atë që merr përsipër. Sepse këtu të gjithë do të thonë din të luajnë ose të gjithë din të bëjnë, por që fundi është pastaj produkti është ai që të nderon. Do të thonë që ti e pe edhe dorë, por që edhe normalisht nxjerr edhe gjëra të bukura. Kryesore do të thonë në ato që bëj unë të përditshme, të paktën është kujdesi. Do është kujdesi maksimal, do më që tregojmë do edhe ndaj klientit, po edhe ndaj më shumë po themi respektojmë pjesën e flokut, sepse me atë punë kemi përdit. Sepse ka klient për shembull që duan vinë që i duam të bardha, por një gjë që s'bëhet, nuk bëhet. A është realisht e vështirë ti bindesh klientët për një rezultat që ata e kërkojnë edhe të bindesh që nuk realizohet dhe që nuk e merrni përsipër për ta bërë për shembull? Ka njerëz që janë të fiksuar për shkak që vinë me mendje të ndarë që unë sot do bëjmë bjonde ose sot do bëj do realizoj këtë gjë, po pa e ditur amas se çfarë kanë kokë. Do më shumë është në fillim është ana psikologjike një që duhet ta bindesh që të bëj atë që duhet që dhe në vazhdim të ketë flokun e shëndetshëm. Se sa ose më tepër pasaj është ngatrim ngjyrash. Shofit një foto, për shumë, po nuk mund të realizohet pa parë t'i paret edhe pa parë të shkon, nuk të shkon, flokun që ke, strukturën e flokut që ke. Por që shumica, do më thënë, është rritur ndërgjegja, si themi, do më thënë, nuk ka... Ke vënë re një lloj ndryshimi me kalimin e kohës. Nuk është më sim për para, hëse po u prish s'ka gjë. Do më tani, do më thënë, edhe njerëzit kanë filluar kujdesen më shumë, marrin produktet në shtëpi, domethënë po themi më shumë. Dhe thon kjo për të qenë krejtësisht konstant edhe të rregullt në kujdesin edhe në mirëmbajtjen që tregojmë për flokët. Është kështu i gjithë sezoni i pranverës dhe i verës që kemi përpara dhe në gjithë ato eni këshillat që ti ke ndarë me ne për të qenë kujdesshëm në produktet që zgjedhim, në trajtimet që mund t'i bëjmë në sallone ose edhe në shtëpi në afatet shkurtra kohore dhe nga ana tjetër të bëjmë përzgjedhjen e duhur edhe të nuancave që duhet kemi. Po, të nuancave dhe të produkteve të paktën për këtë stin po themi për verën. Për verën. Normalisht duhet të ketë kujdes që para plazhit nuk duhet të lyhen asnjëherë vlokët, sepse është jashtë masa shumë e dëmshme, por që të paktën, domethënë, një muaj ose dy javë para që të mos jeti sapo lyer, edhe kujdesi tjetër që është më i rëndësishmi është nga pishinat. Nga pishinat. Floku i sapo lyer, në moment që shkon në pishinë me një ngjyrë ngjyrë tjetër, bëhet jeshil. Po. Okay. Dhe pasaj për ta hequr ajo është shumë e vështirë. Shumë herë më është klor. Duke të falenderuar shumë për kohën edhe duke të uruar punë të mbarë. Faleminderit. Ndërkaq ne kemi një ndërprerje të shkurtër, kthehemi shpejt.